Tomat e para, prej përvojës, është marihuana mas shumëti. Të ne, është shumë ma e qashme, por ajo që është tragjike se pohasin moshën 12 vjeçare në përdorim të marihuanës. Kjo moshë është zvoglu shumë, se për para ka qenë dikun 18 vjetë, më ndej ka ra, dikun 16 vjetë, 15 vjetë, por tash ka ra se edhe të moshës 12 vjeçare. Ai tru është i pa formuar plotësisht, mosemi pa pjekun, dhe kur marim një substancë psikotrope, është një sojsi me marra trua dhe me e fut në ujvalë. Damtimet janë shumë të maja. Sa ma e rejtë jetë mosha, damtimi prej substancëve psikotrope është shumë e ma. Po pastaj,